Çka ka ndodhë, pse e ke rreh atë vajzën? Pa... Ish femnën, ish të dashurën. E ku i din ti këto informatat? Po, Shpat para se me të marrë unë në emision, unë e hulumtoj shumë për ty, edhe kom pas pak ma problem se Shkupi ma larg. Po, normal tash. Edhe ajo të ka lajmëru në polici. Dashurën edhe i thu, ku je? Edhe ajo thot, jam filan vendi. Edhe ti e shef filan tjetër vendi. Si kish po. reagu një mashkull, si është mashkull? Kurgjo veç është nda prej saj. A, jo, te unë s'ka ashtë. Ha. Desha me të rrnu në fakt. Po. Se ishte edhe një herë tjetër që unë e kisha kuptu edhe s'e kisha bo. Si po thotë i ndame. Po s'du mu nda, po shembull du me vazhdu, po s'e bëj të madhe. Po hera e dytë më ishte tepër. Edhe qysh, Kurgjo, nja dy tre shpulla. Çka ke tu bo ajo? Pse erdh deri te qajo Ajo të përdore me atë djalin. Me një djalë tjetër, ka, po, ka tradhtu, do me thonë. Po, normal. E mira e botës.